Radio Lushnja, melodia juaj. Gjatë 5 viteve, Radio Lushnja ka arritur të përmbush misionin e vetë si një zë i veçantë në fushën mediatike. Në të kanë paregaluar një numër i madh intelektualësh të cilët me pasion, dëshirë e zhvilluan dhe e ngritën këtë medium. Maj 2009, zëri artistit lushnjar Hasan Dervishi u dëgjua në eter me frazën e njohur: po dëgjoni valët e Radio Lushnjës, jeni në emisionin Një Orë me Hasanin. Përshëndetje të dashur dëgjues të qytetit të Lushnjës, nga unë Hasan Dervishi, ju flasim nga Radio Lushnja. Emisionet e para ishin në mënyrë të drejtë për drejtë, spontane dhe vetëm dëshira për t'i dhënë jetë një media. Ja ashtu. Si zhdinin të rinjtë apasionuar pas radiofonis, u ndërtuan dal nga dal emisionet njëra pas tjetërs. Pas gjithasaj që në dukje është një frekuencë që përcjell melodi dhe fjalë, qëndron administratori i kartpak i qetë dhe që shpesh nuk kërkon etiketa për punën që bën Edi Halila. Si vazhdimësi e Radio Melodis, Radio Lushnja do të udhëtoj në rrugëtimin e saj në përmbushje të misionit të vetë në frekuencën 95.5 MHz. Asgjë nuk do të ishte e lehtë deri në momentin që fillonte diçka e re. Një projekt i ri, një emision ku do të kërkohesh fantazia dhe në ato studio ku emocioni do të shoqëronte gjithkënd që ishte i ftuar e do të përcilte fjalën pikërisht në këtë frekuencë. Emisionet të tilla si Vitamina e Ditës, Një Orë me Hasanin, ju zgjoj me këngë popullore, Mirëmëngjes Lushnjë, Buqeta me këngë popullore, Akullezja, Minutat Sportive, Udhëtim me Stingush, Thashëthemet e Darkës, Pim Kafe e Bëjmë Llafe, vazhdojnë të mbeten në kujtesën e të gjithë dëgjuesve të Radio Lushnjës. Emrat e njerëzve të apasionuar të cilët dhanë shumë për Radio Lushnjën, do të mbahen mend për gjithçka që kanë dhënë e vazhdojnë të japin për të gjithë dëgjuesit. Është mirë njohje të kujtojmë Hasan Dervishin, Mugades Dervishin, Julian Kasapin, Marcela Kolgjerin, Eduard Mustafaj, DJ Ninin,
Ermir Dervishin, Rudi Dervishin, Ina Selimi, Eleza Sinovarti, Eneida Amë, Arsela Gjulbegu, Romina Kota, Anduel Gjeqin, Fation Dushin, Angela Çekrezi, Migen Abdullahi, Era Ahmet Hoxhën, Lukan Kolon e shumë të tjerë. Në përmjet valve të kësaj radioje do të përcillej zëri i të madhes ikonës së këngës shqiptare dhe krenarisë lushnjës Vaçe Zeli, Sherif Merdani, Visar Zhiti, Margarita Xhepës, por dhe e këngëtarve të shumë të njohur si Eli Farë, Ylli Baka, Genta Ismaili e shumë të tjerë. Nuk do të kishte kuptim mirënjohja jonë pa artistët lushnjarë si Luan Manahasa, Valbona e Kurani, Ariana Sanliu, dhe e shumë miqve të tjerë të cilët janë dhe nderi i radios. Tashmë frekuenca 95.5 për cilë valjen e saj për dëgjuesit duke ushtrirë nga Durrësi deri në afërsitë të Vlorës, në Berat, Peqin, në zonën e Dumres, duke falur kënaqësi dhe duke ligjëruar sloganin Radio Lushnja, Melodia Juaj. Në një rrugëtim prej 5 vitesh, frekuenca 95.5 FM na ka shoqëruar kudo. E ndërsa sot na fton si miq të festojmë së bashku. Pikërisht në vendin simbolik të këtij qyteti, në shtëpinë historike të Kongresit të Lushnjës. Gëzuar Radio Lushnjë.